ようです。はい、中華。あげてて。あんまりとっきや。22 vjetë e shtypun, 22 vjetë a bën me full, 22 vjetë më s'po gabaj diçka për flas pa lidhje, 22 vjetë më s'po këshyri në ikon e kon e këshyre, 22 vjetë dhun fizike dhun psikike, për e mora guzimin edhe o divërcëv. Edhe faleminderit e bona emisionin tem, ku kena me po shumë tema. Drejtat e grave, drejtat e fëmijëve, drejtat sociale. Kena me full për gjithçka në emision temin. Akshami me qilën. Faleminderit Zotit që ma dha mundësin se ëndrat e mia për bëhen realitet. Të dashën, shikus. Kjo është rubrika që më pëlqen mu shumë. E komon një iniciativ ku të qikar shqiptar unë e mi bashku zemrat e shqiptarve ku të qietojnë pej Australis e Zelandës të re e Amerikë e Kanad e Evropë ku të qien unë mi bo bashk i kam disat interesum këtu e kam anën ona mirë se ke ardh qëlimi jem është që une, shqiptarët mi bashku, ata me bo fmi, e mi e shke forën krejt vëtën, e mu të shumë unë a shumë. A fëmë këptemi? Shkëj me katalogën tem, edhe ona, i kam dë oferta shumë të mira. Por shkëj që, dhe, kjo është handia, ona, është shumë i mirë. Historia e tina është interesant edhe edhe mshme. Qish krukon i ri, ka ik pi forcave sërbe, si i lepshin për ushtria të ere. E u martu me një gjemong, që ngu edhe pak dhe dhe. Për shëndetje, unë jam Hamdija, i kom 40 vjetë, edhe jam për dizel dorfi. Rane të me thonë i kom fort. Kishtë ta gypa që të përmas janë të mitë, janë nemën të Ljurni, djoli tem, Ljurni Gembeho. I kom dy djem, Ljurnin edhe Dunin, edhe i kom një dyre të fajlera, Kuca dhe Riki. Do me thonë, rane t'i kom fort bre, dhe më do që kjo njohë një pikirë që e kam e kom kombinuset me tish. Volë se dhe jena këto nga ta të bonit, zhurë në pak. Jëmi interesun për lidhje serioze. Adi, kështu lidhje ta mën, adi që kur t'esh në shpi me orë dhe era pasën. Valoj po, këtu në Gjermani marë unë, vlo, sa e tina era Düsseldorf për vjen. Jëmi interesun për një gru që më rigati, një gru ta mën gru, me konë mas porje moral shme, tjerat, dhe me thonë, muna mja realizu krej. Falem njërë, shumë. Martu me një gjemongë, pa e gjemongë a përshelë ka rënu 108 vjetë, që du më i ditër beqarë, i përse dhe në 2000, ka dhe 200. Jo. A? Jo. Së pëtë përqenë, a? Që kjo është kënë stahë. Kjo është kënë stahë është e ka zbulu një rëtë 4 ore. E ka shmenë në botën, është që ta shpeqor, është shumë i mirë. A dhe të qenë? O... Jo. Jo, jo, jo. E këtë i doni është në Amerikë, në Lejëndërë. Të ngu?
Yeah, what's up? Unë jam Fidani. They call me the Big Fidi. I live here in LA since I was 6-7 years old. I don't really remember. I don't know. Bobby po insiston mu martu me një qik të Kosovës. He bought me a house here in a car, but he's not giving me the keys. He's like, you have to marry chicken pre Kosova. I don't know. So I'm here to find Nafakan. And I like fucking Fliat. Jo. Ujtë të kërë kërë te. Kja është Lita Fete. Lita Fete është e Lipionit, ka doktoru, ka shkenstaru, ka akademike, ka punu në përshëmë ambasota për ikë ndërëshme, o shumë e sukseshme, edhe në KB ka punu e. Shumë është e mirë. Maski e ne i vloa dhe i gjaldoje, sa na i sa. Jo. Ajo, e që sa e mirë? Po. Aho? Po. A kine i ka ndikar në i vloa dhe i sa? Jo. Për kam për të pëlqe? A më shmi ati dhe i gjald mirë? Po. Jo. Po. A për të pëlqe? Po. Po për kam? Po. Shte në ollë. Ma loj nuk mëjt, po mi e kesh, po nuk ka kalu kodit civil. Nuk e kam botu kodit civil. Kur të botuat kodit civil, që atëre mujmi ju po bashkë me Lita Fetën, se nuk ma leja kushtet të këta. Po mi e kesh, unë e për mi bashku zamat, po të kuptej. Shumë për të kuptej, për qore në ko pakalu qaj vetë, qaj leqë. Presëm, a ne? Po. A në ndire në kuptem. Për e mitë kake. Falë, po jam në rubrikën emocion. E jam emocionu vetë. E kam një profesor, një intelektual të Kosovës, ka orte une në emocion. Faleminderit akademik që ke orte. Faleminderit Gjyl, faleminderit. Mirë, shumë mirë. Ander e kom pas një herë me të po live. Kërësëm ka shku nga nga, që kë vjen emision të une. O, kur ta da, ta da. Faleminderit shumë. Faleminderit Gjyl. Qësh për kalen? Mirë, faleminderit, mirë. Qëre, me ëndje ju shikujnë a juve në debate televizive, kur fali për nxemje globale, qësh duhet shishën e plastikës mës me gju se ndut tukën, ndut, apo? Ndut tukën, 200 vjeta, 300, si dhe në saurat, po dhe të me pi uj në shishe qelës. Cilëcit, po mësë me thyja të në batlovë, që kur t'hi njëzit mi prej kom. A po vëtëm? E për shumë sanet mira. Falem deri që... A mëj me t'a bo një pytje? Po, por në gjyresh. A ka mu bo lufta të rritë për trore? A, që i plut në tema të rane, këto për mu nuk e di. A po, a je, të më të s'pon ka të zanë. Nese, ta shë e onë emisionin të anë. Falem deri të shumë. Or në, emocioni është për me shpere që ata që a ki nevoj. Që të metët, profesor. Faleminderit, Gjyl, fillimisht po shfrytëzoj rastin me i përshëndet edhe shikues të tu, edhe ty që më ke pranu sot si mysafir. Kënaqësia jemi, çfarë po lash do? Faleminderit. Kënaqësia jemi atë të tërë. Gjyl, ti njëmë o moti. Jo njëhëm këtë Kosova, edhe njëhëm kontributin tanë që keni bo, ty... Baba jetë, babë gjyshi, katra gjyshi, stër gjyshi, këtë familja jote, po, vala. Kretë jemi mundu me kontribu për këtë vend. Jeni mundu për e keni shpu, vala. Falemderit, gjyshi, shumë falemderit. Ti e din që komponu gjithë qka, mo, komponu në shkenca, komponu një kodës, si dekan, që ashtë është, falemderit. E ta shi që veri që një 5 vjeta, po? Po, gjyshi. Kështë të onë qka? 5 vitet e fundit jom angazhu në qeveri. Mirë ke po se ka nevoj qeveria me këshilu. Ka nevoj njës dhe për këshilat e tua. Se ti ja aset shtetë nërë. Ufa.
sa i ndishëm e për kësë. Mëse emociona? Po mi e marrë edhe për shikuzve. Pse? A ta s'kan largu për i puna? Oj, oj, gjeni, jo. Qyqë 5 vjetë, që ka s'ku po këtë venë? O, zëtë së po vjetë ke këto? O, ku? Po veç u nëllë qak dirdi, a? Po me më po rrëdhe, alo. Alo, po rrëdhe, a? Kërsa e mundë? O, valoj po, gjyri. A po me ta bo një pyqje? Urta. A jeni ju i përfshirë në i rast korruptev? Ju, gjyri, zëtë më se bëna, a që i të fulë? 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 Po, pse? Nuk kom fulë. A u, ta është për të bronë dërgjezja. Dërgjezja i gjinë, u ta është me fulë. Po, pse s'pa shkëm për kërërime, thulë? Me thonë, që kë, që kë, që kë? Nuk këtëzaj e gjinë. Qështë është kërë këtëzaj? A, jo, valoj, se mu me të shkene kam jana, ne im frakta, si dijet e... Që s'pa të ndalë ke? Pa, një atëre, më si ti si e përfshin afera korruptive, ti s'ki nevoj mu një keq? A, gjinë, po, bre, pa, kom lecu. Një thanjit një autorit. Po. Albatros Reqës. A, i meqëm. Këm gjithu se i ke, madam është me po krimin e mës me kalzu se me bove. Se që e ban. A ti të zëmë kërë. A, dhe një më gulli venë. Në shërë që jem, ja? U që shku e ka fotografu një tupe blet. E i ka që ministrit bëjësis, kështë e ka blet, e ka fitu një grant 2.000 euro. E më patë morë mu për këna shku në teti. E li pjallit? Po e li pjallit është. Unë më rekomdojnë atë grant. 2.000 euro? Jo, më 5.000 u kona, jo. Ja, më e më ka thonë 2.000? O e gjyllë 3.000, o të është më shku të tërë kamës, më e kona, e të që tash më marrë? Plës e patëm blinë ka një postar që sa herë e vesh jasë postar më kujtuën taksa pagus të Kosovës. O zëtë. Pa e në Svicër për vjëllët e s'për vjëllët të na. E që ke më së shkojnë në sabë më shkojnë? Ja, ja. Ishtë pëstani. O kërë i shumë një. A mu i vëqë dhe të shka me të vetë? Po. E ko një shu që jem një adjollin e vetë i ka magistru. E po ko që jemi i asistent profesor në fakultet. A mu në shmeshtin punë? A e dhe në anglisha? Po që shte dhe mërë dhe gjomanisha këti fëshirë. Mirë. A mu në shte punë? Po, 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 dhe hajde dhe edhe hajde masi për ty një 6 rruga. 6 rruga? 3 rruga. Për ty se 3 rruga ty? Pa, ty ti. Hajde, hajde. A ve që ty se... Shte jo në orë që shtë të knoqëm. Ok, të për ty që shtë? E silëm, e silëm. Pra, të dashër shikus. E pa taj një intelektual. Një mendje ndritur. I cili pëjep gjithë shka për këtë venë. I cilin i me është ka njënë të loshe, a me full, a mës me full, me full, qysh me full, mës me full, qysh mës me full. Zotin hajde boftë këtë venë, e sa ma shumë dashni, e sa ma pak korupcion. Resmi, a i në gati? O, të shku jena. Të doshë shikusë. Tash jena në rubriken emocion. Qëfar emocioni keni me po tash? Asën filma, asën seriale turke keni po. Që ka ndodhi në gjorje të nash shqiptarët, këtu, ku jetujmë, na? Met kanë milion. Kër e kom ledzu e-mailën në kompjuter, e kom prish tastaturën me lët të kojtë. Qëfar osti? I se erdhët. Përshëndetje. Hana, po? Po. O, e gëzofsh emri, qëfar emri të mirë. E ju, së tri? Qazim. Qazim, e. Po. Po i mjenë mirë. E, mu. Qazim, që a kinë vesh? A pa o t'i veshët, nuk një mirë. O dhëna? Për e mes për nishë. Jashtë një. Ufa. Të me thonë një lëndu në dërtema, po? Po. Je konë në vend punës. Po. Të do shërshikus, qazimi, o konë të përnue, në ndërtem. Për nuk për i kujtuat kompania, ku konë të përnu, se konë të përnu pa kontrat, as trëst, as kur gjo, në dzejëzë në konë të përnue. E ka pësu aksident. E ta shvojza vetë hana, për kujtisër të qazimin. Qazim, a më nëshë më nga treku pak pikat shkuta, atë kujtuat veni, ku e konë të përnu? Pu. Ku?
A, mi jep të piqa. Më kujtuhet, jem konë të punu Moharen Fejsh. Moharen Fejsh? Po. Ha, e kompania që ka pasanit? E këto që di, që di jemen. Asë për kujtuhet. Shumë kujtuhet. Hona. Po. A për shka zemen shkollë? Po. Cëllën klasi e? Klasën e 4. A për mësën? Po. A për mundesh me shku dhe në shkollë dhe me kujdes për babin? Po. E që shpë ka janë zemen? Mirë. Po, në të të gjyli ku shkojnë shkollë, papi më pregjit në borë shkollës deri sa ta përfundoj mësimin. Unë të të gjyli shumë kam stres, se papi e ka një topë të vetin, edhe unë tut nga që kur ti i këti topi më nëtë me shkin lajker. Ka gjyli që ku më ngullë. Po, e ka dhe ngullë dhe kur lunë klasa jem, edhe kjo lunë edhe është kapiten. O, sa mirë. Kapiteni klasës. Ani, sa mirë. E papi ka me bo ma mira, po? Po. A ka nevoj edhe një herë babi me shku në perem? Po. A po, a? Po, në kina posh me shku, po në ka lip shumë pare. A jo ka lip shumë pare. Po. Teta Gjulli, jemi artë të te, se babi që ka po aksident e mjekt, po lipin shumë pare për me po operacionin. O, Lushka. Hajë zamë se kam u bo mirë, kam u bo mirë. Ose të risa se... A mundesh me nga tregue edhe një herë, qaj e konë të bo kër jesh lëndue? A po? Po. E di këto? Eha. Jem konë të alën dure në fundit fashad. Fashad, po. Dure në fundit? Po, jem kina ponu dikun 7-18. 7-18 keni ponu? Pa nalë. A keni pas një bënës? Po. Qëpa bënësi? Shampite. A shampite, pa. Po, me hongë. Edhe të ashtë unë u lulla shumë të përnu. Katin e rejtë. Katin e rejtë më kom, po. Të me thonë banërët pas ka njërë gjysa. Po, janë njërë, gra e fmije, po. Të ashtë isha të e këshirë hanën e plot. E pse përnu të 7 të mëtur, ka lëzëm të muë? Për bënësh? Për bënësh? Po. Se ka posë nesër më preshëri, po. A, kam posë punës, ka kam posë me hi banëte, me pja të ashtë i itën, me bufëtë. E a tha me kuj shante. Po. E ta shumë isha të e këshirë hanën e plot, kite. Po. Ish kite. Ta është edhe mratë në qionë i gjyllë. E, no, në ku është më pallë, no. E, fakë, e. Që o po me nonë në qikës? Kur ka lindë hana, po? Ka dikë hana. A, em në ngruja hana ka pasë, po. E, a paske pak zubenë në qikës, a. O, në kushlime që po vje kësë. A, o, në e bukur si kur kja? Shumë. A, këti, paska për në gjama më zeta? Mhm. O, në qka e bukur. U, sa vështë e miri paske. Po, më falë. E, dhe, Gjyll. Dhe me thonë, dërën e fundit fasadës e kontu e jam. Dhe e këshur hanën e pljot, më ka kujtu e ti, ka jam. E, dhe, më ka tension e më ka në shqit kompt. Hop, hop, ja ku një shmera. Ketë më kujtë e i ke blirë, që qa ku mba, te ku mba, ka kati 7-8, një gru. Tu i nxidë pe dhe i shkonë atë, dhe më ka po, me shynë mu kompt, edhe më ka bo, me demek shkove, kujte i ke hona, ta shturat e pusht, na faka e mëron në qarad. Në qarad? Po, në qarad një marketit, ma ka nojnë shpecin, u shky qarad e mëron penishte. E mëron me kynë bështen, i kumë thuj, atë e katër bështona po, i kumë thuj, me kynë e mu ka gjbaru. I kumë shilë qytë ka dalë, me nëva që më dek, e kumë patë për narin, ma ka bo, të shkë ma pagu damin. Sotë ma, që kur ta me pështu njërë fikatit dhe dhejtë. Ju lutna, kolekt e qazimit, nëse sheni këtë emision, mu lajmru me kënë në kontu punu qazimi që me ditë për cëllën kompani, se po kushtan shumë operimi, e duhet spitalit më kujtjes po kushtan shumë. E kom dëgju që babi juj tash për shkru në teksa, po, që ashtë të bëke shkru një mellë. A keni një shkru një kongën bashka? Po. A mund një me na këndru pa kongën? Po. Ka në hona shumë ikna. A ju e keni shkru tekstin, a? Ole, bashkë me qika. Na dy bashkë këna shkru një. Titulli thirët hona. Po, hona. Hona, plot, hona, hona. Nesja, ne. Pyte honën se ajo e dhe sa më ke mungu. Pyte honën nëse më ka haru.
do shta koma më don mu. Hana, hana më ka po. Që më ro? Nata, nata më ka vra. Se ajo e de. Bravo, ti ka e. Të po bi. Shumë i këna. Sa talentu me Luska, ja. Mire to. E shpak? Për e smi. E smi a ki për e me. Sa po u lajmëru spitali Olive, edhe po thëtë kjo keni me shkumi po këtë kontrolat, plus operimin e keni kërejt gratis. Ka falimin dirit, të shë, qëfar popli humalimi? Falimin dirit, Olive. A që ditë më të ujme shëqërë se për mitësana. Shkujem për më marim. Me këmë ditë. A të shë? Jena në rubrikën emocion. Mirë se ke ardhë. Mirë se të kom gjithë gjyllë. Qysh je gjyllë? Kur qysh? A i mirë? Si jam mirë. Me emision, qysh po të shkon? O, oh, në emision të amin, dhe sas... Po në menëva që mërë dhe doktore. Po që... Më falë. Keni ardhë në rubrikën emocion. Urnani, jepeni emocioni, shprehoni që të metët. Falim dhjetë shumë. Po që atë e ka këtë të qka interesant. Shumë i për duke në. Falim dhjetë shumë. Ku, si magnet ka ke. Gjyle, pas që e ke hapë emisionin, edhe e pas këtë rubrikën emocion, që për shtjelon, më pëlqej shumë për një me. Gjylun e kom një problem, të kalzoj drejt, e kom një problem me Molierin që tash. Pëse bësh problem? Po? Dërë t'i djali. Edhe na po kem probleme. Po, po, pas edhe Molierat kam problem. Kam problem Molierat me njyra. Kanë stres shumë. Qëfa në gjyre me japa, mi jam gjyre të bardha, mi jam gjyre të kuqa, mi jam gjyre... Lëli në gjyre ndolë, a? Qyre, po gjyre se tash ka ndolë edhe variante të ndryshme, apo më kuptan edhe... Nuk po mundi se është nga tru kjo modernja, me atë klasikën... Gjyre, me arreqto, faleminderit shumë për sot, se më kip shtu. Pa të kam kishike, kam kishike... Vendore janë shumë të mira. A, faleminderit shumë. Na ki në emision se kam në mësavet. Lutë që ka jemi, falem të e ka një market për më halë, më rengati shumë. Okej, mirë, shumë. Okej, atëherë, Gjyllë, unë kam problem që shë tregova me Molierë. Pa, pa, e mërë. Kam problem me Molierë. Se në Gjyllë është nuk është edhe letë, unë e për të kuptej ty. Se, për shemë dhe kom posë të dhe të miron në Gjyllë të bardhë. Nuk desha shfare, se ti përshen gjyren e bërë, për kur për e lyhen për delë në gjyra ndryshe, apo, a ka mirë? Po, po, që faktikisht gjyë përko problem me teatrë, tash, ku? Se jam... Ku, jam ka një të në teatrë, me shëshat grave, e po. Kom po teatrë, kish nevoj me ra teatrë dhe në gjyrë shumë, se ishbo pa në gjyrë. Po, ka nevoj. A po, a ka nevoj? Ka nevoj, ka nevoj. Edhe me nana kër e këmë shqyrë shfaqen, kër lujshin aktort, o që i ke plëhëne. Po, po. Mi ero në gjyrë të zezë, me le bak. Po, shesë zezë. Teatri është i vjetër. Po, dhe. Gjypë, në të gjatë, se unë jam, së po më kuptan, Molieri është autor. Unë jam aktor, Gjyla, a po më kuptan? Ti aktor. Unë jam aktor, Gjyla. E qa me lirë? Na ju kemi ftu juve me shëqatën e grave, për me pash faqen. U, a ti a ja aktori që e roshë, rëzeshe, baba, baba, baba. Kështu ka roli. U, a i kom mirë? Po, po, mi. O, pa te sa ka tu, a? Ke gjako qele? Ka, ta ne. Ko, a s'ma kini i pun tjetër, a? Po, jo, Gjull, kjo është puna jam. Pa, një po, aktor. Po, që po më dhime, është përse lëmiti që ashtu të vëcu në paskenë. Po, dhime, na. Po, vala, po, gjena. Që gjoje ne i pun tjetër, të gjysh? Po, e qa po ki problem, se dhe? Gjyll, po kom problem me shtjelimin e karakterit, po kom problem me Molierin. Molieri është autor. Po,
Se mu marke jo. Me një më lirë i të tërzamë, me ja pasamë. Po, si jo, Allah, i këtë vje pra të bëtrure se një afërt. Ani, pa me rakë gjyllë... Kisha thonë me shku e te psikiatri, gëmë ti mu. Edhe, me në revend punës tjetër. Po, mire ki. Ba, loj, mire ki, po, jo. Ska ke në të otër, da të ketë këtë dhe dveta kem po. A ki në revend këtu ndoshta mundë me punu në diqka, që vdi të afshin e i pluhën në i san, në shë vëq. A ki përde me? Po, po. Falinderit, falinderit për kohën gjithë. Kushëm këtë të rëmën bejt. Kështë ishen të artista, të ishë si mangën e ta, ta husin të rëmën. Ashtë që kjo rubrika blok, blogera, që janë, i kam në emision, mirë dita, mirë se keni në alë. Si e, ju jeni Mikelo edhe Angelo. Angelo, unë kjo Mikelo. Aha. Mikelo, a jeni mirë? Unë kësho Angelo, kjo Mikelo. Aha, okej, okay, mirë. Angelo, a jeni mirë? Mikelo, Angelo. Mikelo, Angelo. Aha, anë dhe pjani si njerë për Mikelos. Ajde. Mikelo. Angelo, kësho unë kjo Mikelo. Po, për më tani, po. Mikelo, a jeni mirë? Super. Familjën e kemi mirë? Mas mirë të. Angelo, a jeni mirë? Top, kur ma mirë si në honë. Kërgu se ashtë të interesant. A, bineshën e, ha? Bineshë, po. Ti dhe i pare? Mikelo, ha? Po, kjo ma mirë. Tani një Angelo. Tani Angelo. Sa sekonda minuta i keni? Po një 3 sekonda, për 3 sekonda. Uuuu, mashallah, mashallah. Ku pa plak të e mira i paske, ha? A po kërëvis të janë një prejkë? Se pikë, po mirë. Ku pa të shnëvësh, ha? A t'ju i atë janë, ha? O, valla, ti ta gjyli i kina mjëllë. Ku? Te ozoni herë klinik. Aaaa, në marra kam e lëve një herë i mindrisë, këtë të te ozoni. Me po që shpëndalin. Qa ka të re? Qire, ti ta gjyli, na kina ardhë, kina posë me lutë e akshome me gjyllën, po s'kina mujtë. A, nisë e përmlemë. E kina ardhë, na ka që produksioni special me ta pru ty një dhuratë. Mu një dhuratë? Mikelo, jep, ja. Fati një birë. A për shqyrë vetë, ti ta gjyli, a me ta qilone? Ja, qilë ti. Qe? Qaj, Mona. Qaj e Mona, pa mati, na për durëm, familjarisht. Kuuu, të kojt e kini nonën? A, të vështëris, nonën. Të vështëris? A, qaj e Mona. E popen? A, të përdu jeva, se po. Oh, kombinim fatal. Në ngullë në qaj, apo? Familjarisht. Pa dhe na, këtë poplë në ngullë në qaj, jena. Falimentirit, shumë, Mikelo dhe Angelo. E, Mikelo. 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 Angelo. Angelo. Falimentirit, shumë. Shumë falimentirit. Shkojmë në rubriken e radhës. Apo, satrije. Alo, Remzi. Shikus të dashon, tash e kem një rubrik speciale. Rubrika thirret mlefi. Ku mund qëtetarët më ardhë me hjek mlefin, mës me mojt mrena, se kër e mon mrena i natin, mushesh. E tani të bënd dëm në organizëm, që shtë të të mjekësia. E kam këto një mësafer shumë special për jube. O të nani kushin e? Dzë. Dzë? Dzë. Dzi? Dzë. Dzë? Po. Gjyla, po? Po njëm gjyla. Në skesh. Në falë një dzë. E kohit jene? E ferizoj, gjyllë. A e ferizoj t'ja? Ua që amë pëlqen, ferizoj e për komën të shqishu. Ferizoj e komën në kalem. Gjula. Po, zëja të? Ferizoj ko gjithë shka. Po. Gjithë shka ko. Po, apo menon edhe ti gjyllë siguron që nuk mërë të më konë metropol një qytetë si Ferizoj, pa e pas një vrasës e rikë, ha? Ha? Apo? A më të përgjith? Po. Se? Po. Po, po, që ashtë që shpatur të jashtë. Më s'kesh, Gjyll. E mu, Gjyll, po më pëlqenjë sfidat shumë. A po, ba? Për shambull. Për shambull. Për shambull, kur
Policia i vazhdon hetimet. A do të nuk mund më qëjtë. A për ti ti për përdej. A për në nëci? Në ki? Gjyllë. Vë që lëshopitin, Gjyllë. Vë ta shopitin? Lëshopitin. Lesmije, që e apitin? A një putën? Njerës tu i hek, njerës tu i hek, yeah. Policia tu i njek, policia tu i njek. Hetime vazhdojnë. Njerës tu i hek, njerës tu i hek, yeah. Hetime vazhdojnë. Policia tu i njek, policia tu i njek. Asë në shetime. Skesh. Më dhe se biti ku kupe e mirë ka ke. Falim dire Gjyllë, dhe ti shumë e mirë. Kërës pas ta po si dhe? As kërës ki me pas Gjyllë. Soj. Shkëm me rubrikën e rodës. E nëmësi. Shkëm pak me marketing nga të shka se më kanë. Pikom të një ka shtjetët. O, qëta gjem të kadris? Jep. Qëta gjem të kadris? Të doshë që ku si jemi në rubriken në lethe. Dëri o këto, e ko një market në maho. Ja, përshkoj, shkova. Përshkoj për vrej, gjyn. Jeva, mama, dëri. Qysh bejo, gjyn. Asë një dita, asë ditën e mirë, asë ku gjojës. Plus vinë aty në market morën sene, që me boj, gjyn. Veç përshku mi vro. A vrohet njëri me kujshin lek? A vrohet bre njëri me kujshin lek? A vrohet? Jo, dhëtë me falë, a dëri. Kanë me falë. Shkoj të kadria, i kërsasë në dirë, nuk ma qëjtë dirën. Qështë ma qëjtë dirën? Pa, anë të se dhe kadria dhe që i ka t'jamë problema. Ja, po shkoj për mësë. Mëma, dëri. Po, shkoj veç pak, veç pak dëri. E, mama, veç pak ti mësë. Dëri, nga. Nga të të një qëtë. Tjep të kadrisa, i ka morë policia? I ka morë. A po atë ka më shumë sen në market, a? Tanë ku e në marrin sen në market, gjyë, tanë ku e në marrin. Si t'hin atë në bërgë gëllëzën puna, si dollin për burgët. Sko punë. Sko, depën zero. A po? Po. Më s'pëtën? Jo, përshkoj, jo, mërë pëse. Qa ka mërdu në këto? Qa ka mërdu në këto? Jo, në hikë më lejëpjen. A po, të në hikë më lejëpjen, të në këthe jash market punën, për më s'mi po pelet. A po, përta? Ma mirë është me shku mi vrobre? Po jo, për e tërë... A vrobët me njëri me kush i lek? Ha? Vilena shqiptarë, s'na kohi je. O, që që pa pjallë mira, po vërë. A në të në qëta që shte ka thonë? Ha, po, po mire ki. Ashe? Jo, mërë, së bënë mu vrobë me kush i lek? Ke kësa të akte sa në shkoj në vinë, a që shtëm, markete, pra pënën? Po, qashtu. Qashtu. Më falë, Po, moshi vlau ja, mosë mga ka. Po. Po, jallën mamit paret aty edhe u krya jo. Po, qysh? Veresia? Ku banën ti? Po, shka po mbyn? Qysh shka po mbyn? Pa, burri mirë, po nësës me jepti mu paret, ku me orë me të mytë, ku me gjithë me të mytë, ha? Prit. Pret. Hajde, gjyë, bëjt shpak. E të dashë shikusë, dëri është shumë bëndur e modhe. E ka një market ma holë, pa e bëjt nërëvëse, i mori veresi, nuk ja krymë pagesat me ku. O shumë bëndurë, kërë ka në vëgjële ka qitë bëha i vetë me shqitë në bazorë kësë. O e vëgjële ka në 5 vetë, për të të kekë, hajde, kësë, o shetë, hajde dhe pakë, shkaj kësë. Vec shumë pëntura dhe shumë shpirt mirë. Pa e bëjë nërbasisht të thejnë, shkru mi ta në që akrymë pagesa. Shkaj me rubrikën e ratës. E tash,
e kena një rubrik Këshillat e lullës. O, kukuqke lullja, këtë sara të drej këro. Pra, lullë, mirë se na erdhe. Mirë se të gjeta, Gjyll, për shëndetje, gra. Unë jëmë lullja, me mu kini me mësu gjithë qka. Për gjithë dhe ditë, bre, unë jëmë zani grave. Unë të në kohën rritë të lëzhu veç për juve. Kështë që, sëtë këra me shku me një sen shumë të bukur, Gjyll. E di që s'ta ka marrë menja, ja. Ke thonë lullja nuk gëdënë, po lullja e ka gjithë. Jo, në di që t'i gjallë qëtë shka, që t'i dënë qëtë shka. Qa është, qysh me shti pelag? Aha, ja, ndërë të me shka me një tem tjetë. Pse mëre? Ke pëse di shka e onë që. Po, është aktuale mëre për ditë shme? Aj, lullja, ku jena në emision. Po, kejt gratë e bëjmë, mos kejt shkup të nëjësen, qysh me shti... Ani mëne që e bëjmë në kejt gratë, pas kejna nevoj me kazuna qysh e bëjmë në gratë, pa që ka me bëjmë? Penin që me shti një gjilpa në gjë. A, penin që me shti një... Po, se... Pa, te mu, se... Që mojë si të pëshis, se kështë, qysh e kum zhjetë? E mo, po, e marëm një fije, mos ma sel mëj, ku, e marëm një fije. E treva. Qërë tash të gjyllë, e thejmë në formën u. U. Pa, u. U. Qashtë u. U. E thejmë. E kua gjilpana? E që, këtë e kam gjyku të. Aha. E marëm gjilpanën. Tëre. Edhe shtim këtë. Ka dalë. Se kjo është e forë, gjyllë, qëra pëshehen me njëherë. E një... penin? Penin, se stasht e marëm qëtë. Hop, qëre peni. Që, gati ko ka kambile, shtë në gjyllë. Ha, o hini. Hjen valoj. Që, ta është vëshen grejon për shtu i gjyllë, që? Që sa si është? Që, edhe hini peni gjyllë për. O, qka, je kësha për pora, e këm pas preparimin e mahalës. Dhe shka preparim, hajtë mi ashti i tetës. O, nuk gëve kështë i toni më rejke. Një kësë bëmbuna, e blisha, veç me mashti, penin, gjithë pon, edhe nuk ma bëjke këmë. Jo, s'ta shte, jo, ma na që e kenona me nejme. Pa, pa, se. E këshëm edhe na që shtu se tëmë kuën në lejke. Të lëpi penin, pas heke. Na u prejke këto. E ndirë. Gra. Oj, gra. Gra. U e në emision një, nuk mui më të përgjith, gratë për në shikujt. Po, për ti, visë një mesaj për jetë. Ah, mesaj. Po, gra, na kontaktoni në Facebook. Dhe në Instagram. Instagram. A këshomi me gjile. Twitter, gjithë kun. Edhe, tregomni, a kini mujt me shtije dhe ju? Alim dhe herë. Kshilat e lullës. Po. E, po, gjile. E tash, është një rubrikë speciale. Për shqiptarët, ku dhe që jetojnë, shqiptarët e diasporës, në Evropë, në Amerikë, në Kanadë, në Australi, gjithë këmë ku janë, dek edhe në Finlandë, atjetë e papadigmëri. Avo tani. Urime dhe përshëndetjet, Gjyla kami kënu për shqiptarët e diasporës. Mas pari përshkejmë më të rëntem, Miradin, e cila më ka mërë mali shumë e po, e cila jetën, në shprajtë të mba të Curihut, në Zëvicër, e cila e martën djallin e vetë, në Kosovë këtë verë me 500 dasmur edhe 10 kantor matë mirë që në të stradës. Këna me kolë kërejt. Më tra Miradia nga shpajtë në bojë Curihut, i urën dhe i bashkan gjitët Sadeti, i Badeti, Fikreti me djemë mërgimin, Sotin, Fotin, Qikën Samirën, Halat, Makbulja, Selvetja, ja urën, edhe qikën e vukën që ka linë tash me kongën. Sa e ka Kosova tukën. Oh,
ka dole. I lumshin durt. Mira ti, motra jam. Më ka marë mali shumë. Special për ty e bona këtë urem. Edhe qire kur të vjen, mësë mbirë kur gjë, mësë harë gjë, motra jam, se qëllimi jam është në të poti të mirë, anita. Edhe i ftoj gjithë shqiptarët e diasporës, kuda që janë, që kanë qef, me ju uru, nej ditlindje, nej martes, nej fejes, nej syreti, let lajmruhen në akshomi me gjyllën në Facebook edhe në Instagram. Falem dirit shumë, shëndet e tashti diaspora. Jasha! Të doshën shikus, besaj që u knaqëm. Po special që tash e kam një historie, vitet në dheta, shekullin e kalum, kur vishin bijat me bujt. A dini që më letëshin bijat e u knaqëm. E kjo është historie në shtrat me bijat. Një në atë bijat, ndjekëm historien. Oj, bija, a një flejt? Oj, Luki. O, në ka orë që kjo Luki apin në vezgje. Kështë që si apin në vezgje e u më letëm e u knaqëm bashka. Luki, shushë që i rrë. Me që me kojë, Luki. Pasha sotin e Luki sa e mbjet me na e ti e në vezgje në avishtit për menëm. Pasha sotin e Luki. Pasha sotin e Luki. Pasha sotin e Luki. Në dhe fota, pa jam. Ja, fota, ja. Kajt fota, rameti po shpiti se shopin këtë duhan. Këtë duhe mirë po. Këtë duhan shop. Shopin këtë, shopin këtë. Këtë në kratë, ojt, venit me plejtë, se mirë krasjoni. Merë në gjithë. O, zëtë runa, zëtë këtë planet. Allah, ruje zëtë i luftës tretë bëtë nërë. Amen. Allah, runa zëtë i rusët. Amen. A, fota, mëre. I badete që farë bukë kjo është bo. Kosh. I badete. Kosh. Ja, ja. I badete. Bukët e mira. Kosh. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. I badete që farë bukët e mira. Kosh. I badete. I badete. Alla i dhe ketë pensive, ketë fasat si kompë. Ka plimore petë në fundë, mos bërë. Oja, ka po. Oja, ka mi jam plimore. Kjo të spore, për ka dole se i badete që të mërë mënë për të rëmë mirë. Kosh. Alla i dhe ketë. Apo ti se kje... Apo ti se kje... Valoj në qyrka me me që dukë? Kata që shumë dukë? Kata me buti? Fashën me të ishë. Ja po ljullis për goqët. Pasha sëtin, e gjishtat në tomin. Po, po, pasha sëtin. Së fajtej me ty në të kështë. Së fajtej me ty në të kështë. Qyre, qyre, për ti se kënë këtu, si e te kanë bërë për ty. Po, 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 qikate tua, që qikate tua për shkemi të hubi. Po, dhe vërtet, është e vërtet, është me rajtë të sema. Po, me vërtet, me vërtet, plugjerën, me plugjerën. Mare, shoku i kushti, qikës ta. Dhe le me shoku i kushti, qikës ta. Me to pasu e pagu, shore aty. A mas fari ti në bukor, ti që në tre jeme, ta kam përjashtu. Shë, këtë qikën për shkullë. Ja, ty, përsa kam përjashtu. Ja, ta kam përjashtu. Ja, ta kam përjashtu.